الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنساكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون गुज़श्ता जुमे के खुतबे में मैंने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इक़्तिबास Në hutben e gjumas së kaluar, जो खुतबे के इब्तिदा duke ju referuar një citati të Mesiut të premtuar alayhis salam, दुआ किया है ju kisha treguar se çfarë është lutja, दुआ की फिलॉसफी si arrihet kënaqësia dhe qetësia me anë të lutjes, çfarë është filozofia e lutjes, edhe जो एक मोमिन को इख्तियार करना चाहिए se si duhet bërë ajo. Pra, si duhet bërë lutja, do me thënë cila është mënyra për të bërë lutje, që një besimtar duhet të zbatojë. कि ही Në fakt, है उसमें बयान हुई ky shpirt dhe kjo filozofi e lutjes është treguar vetë खुदा ताला në Kuranin famlart, खोल कर हमारे सामने që Mesiu premtuar Islam, duke fituar dijen prej Zotit, हज़रत मसीह मौऊद na e ka shpjeguar edhe neve. बाज Lidhur me këtë, और ka edhe citate të tjera të Mesiu të premtuar Islam, जो बड़े मुख्तसर इरशादात हैं लेकिन दुआ करने të cilat, और दुआ edhe pse को जानने janë të shkurtra, por और उसलूब हैं tregojnë metoda dhe mënyra të tilla të lutjes, कुर्ब पाने वाला duke zbatuar të cilat njeriu mund të gjejë को जानने वाला afrimin e Zotit të lartësuar dhe mund të bëhet आप अलैहिस्सलाम njohës i mirë एक मजलिस में i फरमाते हैं realitetit të lutjes. कि दुआओं की कबूलियत के लिए Mesiu i premtuar Islam कि इंसान gjatë një mbledhjeje pyetje përgjigjesh thot अगर për pranimin e lutjes duhet और खुदा ताला की हुदूद edhe को që तोड़ता है, njeriu të sjellë një ndryshim të pastër në veten e कोई tij. असर नहीं रहता Nëse nuk largohet nga mëkatet dhe shkel kufit e vendosura prej Zotit, कि अल्लाह ताला atëherë lutjet nuk do të kenë asnjë efekt. की जरूरत है Pastaj Mesiu premtuar Islam në një vend tjetër thot, ना हम बार बार që të keni lidhje me Zotin, ju duhet një përqendrim. कायम होने के लिए कहते Ne vazhdimisht u themi antarëve të xhamatit ton që ta kenë këtë përqendrim, sepse derisa nuk shkëputeni nga bota
dhe nuk ju ftohet dashuria e saj në zemrën tuaj dhe shpirtrat tuaja nuk do të fitojnë një tërheqje dhe përqendrim të vetëvetishëm ndaj Zotit të lartësuar. Deri atëherë nuk mund ta gëzoni qëndrueshmërinë. जो बंदे और खुदा के ताल्लुक Do me thënë, një dëshirë e vetëvetishme është ajo që ja mundson njeriu lidhjen me Zotin dhe e forcon atë. Prandaj ne duhet të përpiqemi që ta kemi atë dëshirë të vetëvetishme, कि हमें atë vrull që të kemi ndaj Zotit dhe atë përqendrim te Zoti. Në fakt, edhe kjo dëshirë e vetëvetishme vjen me bekimin e Allahut të lartësuar. Pra, duke ja kërkuar Allahut. तो जो की जावे Pastaj Mesiu premtuar Islam thot, असर होता है lutjet që bëhen duke i u drejtuar sinqerisht Zotit कबूलियत kanë një efekt të jashtëzakonshëm, और por दुआओं के लिए भी duhet të वक्त dini होता है। që pranimi bëhet prej Zotit të सुबह के lartësuar. खास वक्त है। Edhe lutjet kanë इस një वक्त kohë, में खुसूसियत से siç është koha e sabahut, që është një kohë e दूसरे veçantë. औकात में नहीं। Vlerën që ka koha e इसी sabahut तरह nuk e ka ndonjë kohë दुआ के tjetër. लिए भी बाज़ औकात Në të होते njëjtën हैं, mënyrë, जो edhe कि për të इनमें bërë lutje, कबूलियत ka disa और kohë असर पैदा होता kur ato fitojnë pranimin dhe efektet. है। हर काम में सुबह के वक्त ताज़ा दम Çdo पर punë काम इंसान që करता है, njeriu उसके bën në नतीजे mëngjes, यकीन होते हैं। kur qohet i freskët, आजकल के उन लोगों की तरह sjell नहीं, rezultatet më të जो mira. सारी Jo रात si ata njerëz të या रात sotëm देर तक që kalojnë या gjithë कोई natën बैठे ose रहते deri हैं, vonë टीवी के सामने para बैठे internetit या और ose दुनियावी para कामों में televizorit मुलव्वस रहते हैं। dhe bëjnë ndonjë punë ose bëjnë ndonjë punë tjetër. E në mëngjes ndjejnë se nuk u plotësohet gjumi. सुबह उठते हैं Nëse zgjohen në këtë gjendje për namazin e sabahut, çfarë namazi mund të falin ata? Çfarë bekimi do të kenë ata në punë të और tjera दूसरे कामों में të tyre? क्या Çdo njeri, qoftë ai që merret me punët e kësaj bote, हर përpiqet të fillojë punën e tij duke qenë i freskët, në mënyrë që të ketë përqendrim në punën që bën, शख्स काम करने की कोशिश करता है। në mënyrë që puna e tij t'i sjellë rezultatet më të mira. उस Prandaj, काम के बेहतरीन Mesiu premtuar नतीजे Islam tha që बस edhe ju duhet të kërkoni कि इस që तरफ cilat janë oraret tuaja më të përshtatshme për të bërë lutje. औकात क्या है वो कैफियत का पैदा Kur होती है। ju e gjeni atë gjendje që mundson pranimin e lutjes. मुस्लिम अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं Në një vend tjetër, अल्लाह का रहम है Mesiu premtuar उस Islam शख्स पर thot, जो अमन mëshira e की Allahut है, është mbi atë njeri उसी तरह डरता है që friksohet जिस तरह edhe किसी gjatë पर मुसीबत वारद paqes, हो, pra edhe gjatë तो rehatisë. वो डरे जो अमन के वक्त खुदा को नहीं भुलाता Pra, ashtu siç mund të friksohet kur atij i bie ndonjë bela, में नहीं ai që nuk e harron Zotin gjatë rehatisë, Zoti nuk e harron atë kur ai gjendet në vështirësi. और मुसीबत Ndërsa ai që kalon kohën e rehatisë duke bërë दुआएं qejf करने लगता है dhe fillon të bëjë lutje kur e godet ndonjë vështirësi, तो atij nuk उसकी i pranohen दुआएं भी lutjet. कबूल नहीं होती Kur zbret ndëshkimi i Zotit, atëherë mbyllet dera e pendesës. तो तौबा का दरवाजा Prandaj, बंद हो जाता है। sa fatlum është ai सईद वो है që para se të zbres ndëshkimi i Zotit, दुआओं में angazhohet në lutje, सदका jep sadaka dhe respekton porositë e Zotit dhe bën mirësi ndaj krijesave të Zotit. Bën veprat e tij duke i zbukuruar sa më mirë. एहतराम के साथ Këto janë shenjat e fatmirësisë. Tema njihet me frutat e saj. अमाल को Në të njëjtën mënyrë, edhe dallimi midis fatlumit dhe fatligut bëhet i thjeshtë. दरख्त अपने Do me thënë, veprat e mira të shpirtmirit janë si ajo frut që është e ëmbël dhe e shishme, duke e parë të cilin të gjithë të thonë se kjo pemë jep vetëm fruta të ëmbla. सईद फितरत के नेक Ndërsa shpirtligu është ai fatkeq, veprat e të cilit nuk i përmbushin as detyrimet ndaj Zotit e as detyrimet ndaj robërve të tij. E thënë ndryshe, ai është një pemë që ka frut të hidhur dhe erë keqe. देने वाला दरख्त है जिसके फल को दे Këto ishin disa citime të Mesiut të premtuar Islam ना अल्लाह ताला का हक अदा करने वाले हैं që ju paraqita me qëllim që ne të kuptojmë më thellë गोया se çfarë do të thotë lidhja me Zotin, और वजूदा që ne të mësojmë metodat dhe mënyrat për të bërë lutje, बस ये चंद इक्तबासात मैंने पेश किए që ne t'i kushtojmë vëmendje कि हमें reformimit अल्लाह ton, ताला से që ne ताल्लुक का मजीद të इदराक bëjmë dallim midis së mirës dhe së keqes कि हमें दुआ dhe करने të bëjmë sa më shumë vepra të mira, को पता चले që ne të praktikojmë metodat e अपनी sakta इस्लाह की तरफ për të bërë lutje
e t'i kushtojmë rëndësi अच्छे lutjes, बुरे के फर्क को देखकर që ne të bëhemi ndër ata njerëz हमारे सालिया që marrin edhe të mirat e kësaj देने bote, वाले edhe të mirat e हमें दुआओं ahiretit, के që ne të trashëgojmë bekimet e Allahut të lartësuar, edhe në punët personale, तो जो पैदा हो edhe në punët e xhamatit, ताकि हम उन लोगों में शामिल हों जो दुनिया की हसना से भी हिस्सा लेने वाले हैं और आखिरत की हसना से भी हिस्सा लेने वाले हैं। Pra, kjo është ajo temë e rëndësishme ज़ाती और që जमाती një मुकाबले musliman के उसूल में duhet ta kuptojë अल्लाह ताला के फजलों के dhe duhet të वारिस veprojë बनना। sipas saj. बस ये वो अहम मजमून है जिसे Por ai musliman që ka pranuar pra ai musliman që ka pranuar të dashuruarin e vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi कि wasallam, आशिक सादे को मानना है që ka gjetur fatmirësi për të bërë bejtin e Imam Mehdiu dhe të Mesiut të premtuar. और मसीह और मेहदी Për të kjo temë është akoma më e rëndësishme. सादत पाई है। Ne patjetër duhet të bëjmë përpjekje për ta kuptuar këtë temë dhe për ta praktikuar atë बातों को समझने në mënyrë और अमल që të करने bëhet की कोशिश dallim midis besimtarëve të vërtet की मोमिन dhe midis atyre që vetëm pretendojnë të jenë besimtarë. वाले शख्स में Pra të dallohet se सिर्फ जो ईमान का दावा करने वाला है उसमें cili është besimtari i vërtet dhe cili është ai që vetëm pretendon të jetë i tillë. अब वो कौन है जो सिर्फ मोमिन होने का दावा करता है। Kurani famlar कुरान करीम në ने shumë vende ka hedhur dritë मुतअद्दिद mbi जगह temën e दुआ lutjes. के मजमून पर खुलकर रोशनी डाली है। Ne duhet të përpiqemi ta kuptojmë उसकी atë. हम उसको Dhe हमें समझने praktikisht की कोशिश करनी चाहिए dhe pikërisht për këtë arsye, और इसी के siç लिए e thash edhe më herët, ne kemi nevojë ta shikojmë këtë nga këndvështrimi që na tregon Mesiu i premtuar alayhis salam, në mënyrë që ne ta kuptojmë filozofinë e lutjes dhe t'i kushtojmë rëndësi të praktikuarit të saj, që ne të bëhemi të tillë की तरफ तवज्जो देने वाले हैं që kur bëjnë lutjet और ना atyre सिर्फ u sjellin दुआ rezultate, की तरफ तवज्जो करने वाले हैं sepse pa këtë jeta mbetet e pa kuptim. नतीजा खेज दुआओं के हसूल की कोशिश करने वाले हैं Njerëzit kanë nevojë të bëjnë ऐसी दुआएं lutje करने वाले që हैं sjellin rezultate नतीजा निकलता për të përmirësuar jetën e इसके tyre. बगैर जिंदगी Zotit बेमकसद nuk i nevojitet që ne नतीजा खेज दुआओं a की e adhurojmë atë apo jo, अपनी जिंदगियां a ju संवारने की lutemi जरूरत है। atij apo jo. खुदा ताला को Sipas porosisë së इस बात Zotit, की जरूरत नहीं jemi ne që kemi nevojë për कि हम lutjet, उसकी për इबादत lutjet करते हैं या नहीं, frutëdhënëse. उससे कुछ मांगते हैं या नहीं Zotit nuk i duhen fare Dua. këto gjëra, sepse ai është i pavarur. और अल्लाह ताला Prandaj, के हुक्म के मुताबिक Allahu i lartësuar दुआओं i tha të और dërguarit të Allahut Allah sallallahu ne alaihi duan wasallam हमें जरूरत që të है njoftonte, ना खुदा ताला को। qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula इसीलिए du'aukum. खुदा ताला फरमाता है हाँ हजरत Thuaj, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से Zoti ऐलान im करवाता है nuk ju përfill fare कि ये nëse ऐलान nuk करता bëni lutje. है कि कुल मा याबो बिकुम रब्बी लौला दुआओकुम Mesiu premtuar alayhis salam thot, यानी कह दे कि मेरा रब adhurues i plot mund të jetë vetëm ai तुम्हारी तरफ से që u sjell दुआ dobi ही të tjerëve. Por ky ajet e shpjegon akoma më qartë duke thënë, ना। हज़रत मसीह मौऊद njoftoi të अलैहिस्सलाम gjithë, फरमाते nëse हैं nuk do ta कि thërrisni कामिल Zotin, आबिद atëherë वही हो Zoti सकता im है nuk जो do t'ju दूसरों को përfill फायदा fare. पहुंचाए। Me fjalë të Lekin, tjera, mund të इस themi आयत में që और भी सराहत है ai përfill, pra Zikr Zoti për përfill vetëm adhuruesin Yani, e tij, इन लोगों vetëm को ata कह që दो luten, कि अगर vetëm तुम ata लोग që e adhurojnë atë. रब को ना पुकारो तो मेरा रब तुम्हारी परवाह की क्या करता है। या फरमाया कि दूसरे अल्फाज में यूं कह सकते हैं Pra, prandaj, कि वो आबिद nëse की duam परवाह të करता kemi है, kontakt दुआएं करने वालों me की परवाह Zotin, करता है, उसकी इबादत करने वालों nëse की duam परवाह që करता है। dëshirat tona të mira Bas. të përmbushen, अल्लाह ताला से अगर Nëse कदम जोड़ना है duam të अपनी shohim नेक armikun ख्वाहिशात तकमील करवानी të है dështuar, दुश्मन की atëherë, नाकामी के ne नज़ारे duhet t'i देखने हैं, kushtojmë rëndësi për तो të हमें bërë adhurues आबिद बनने की तरफ të vërtet të तवज्जो Zotit. देनी होगी। हकीकी आबिद बनने की तरफ तवज्जो करने की Zoti na कोशिश bëf करनी होगी। çdo kënd nga अल्लाह ne ताला adhurues të हमें- vërtet të Tij हमें से हर एक को सही dhe na dhënë këtë shpirt तौफीक अता फरमाए në और mënyrë हमें रूह पैदा करे që ne ta ताकि dëshmojmë हम disfatën दुश्मनों e armikut. बद अंजाम को देखने वाले हैं। आजकल Armiku, do të thënë ai që ka दुश्मन armiqësi, वो लोग inat
dhe mëri në zemrën e tij për Mesiun e premtuar alayhis salam, kaq shumë दुश्मनी कीना saqë nuk njeh kufi, और बोझ में इस कदर भर चुके हैं sidomos në जिसकी Pakistan इंतहा को ही नहीं रही, dhe në disa zona të Indisë. खासतौर पर पाकिस्तान में और हिंदुस्तान के कुछ इलाकों में भी। Po ashtu edhe në disa vendet islamike të Afrikës që janë ndikuar prej këtyre vendeve që përmenda. Ata tashmë po shfaqin në çdo poshtërsi dhe në këtë veprimtari kryesojnë hoxhallarët apo të ashtu quajturit dietar të Pakistanit, të cilët nuk lën asnjë rast për të kryer veprimet nga më të poshtra dhe nga më të dhunshme ndaj personalitetit të Mesiut të premtuar alayhis salam, dhe të cilët kërkojnë çdo mundësi për të qerrë zemrat e ahmedianëve, मौके तलाश करते हैं। ndërsa ahmedianët अहमदी mbajnë lidhje dashurie dhe besnikërie me personalitetin e Mesiut të premtuar alayhis salam, sepse और वफा का ai është i dashuruari më i madh i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. कि आप हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Ky është faji i ahmedianëve. ये जुर्म है अहमदियों। Lidhja, dashurie dhe besnikërie e ahmedianëve me Mesiun e premtuar alayhis salam ekziston për shkak se ये मोहब्बत ai na mësoi se si duhet të kemi कि इस जमाने में dashuri të vërtet ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. इश्क मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Ne e duam Mesiun e premtuar alayhis salam, sepse ai na ka mësuar kuptimin e vërtet të njëshmërisë së Zotit. हम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से Pra, मोहब्बत ata का ताल्लुक इसलिए रखते që हैं kalojnë kufit कि हकीकी तौहीद का फहम और इदराक duke pasur armiqësi kundër Mesiut të premtuar alayhis salam, përballja e tyre बस është जो me të लोग dashuruarin e vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi दुश्मनी wasallam, की वजह से अपनी हदों को फलांग रहे me हैं, përcjellsin e zërit të Zotit të vetëm, उनका मुकाबला me atë rob सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम të Zotit të lartësuar, आशिक सादिक të cilin Zoti e përfill shumë, अल्लाह ताला की तौहीद की मुनादी करने वाले siç Mesiu i premtuar alayhis salam अल्लाह tha ताला के उस बंदे से है që Allahu i lartësuar e përfill shumë adhuruesin e tij, जैसा कि dhe në këtë kohë कि अल्लाह ताला nuk ka adhurues më të madh të Zotit se sa Mesiu i premtuar alayhis salam. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से बड़ा आबिद कोई नहीं। Edhe në të kaluarën kemi dëshmuar माजी में भी çdo disfat të armiqve dhe e dëshmojmë edhe sot. और आजकल Në भी këtë देख kohë, रहे në këtë kohë shumë herë ka ndodhur edhe në हैं Pakistan भी ऐसे कई वाकयात हुए që ata që shpifin dhe e shajnë Mesiun e premtuar alayhis salam, कि इन मुगल्लात Zoti i Madhërisëm shpesh i ka kapur në atë mënyrë që kanë mbetur mësim për të tjerët, जो यकीनन बॉसों के लिए इबरत का बायस बना ata या që kanë इबरत का sy बायस बनने वाला था। i shohin këtë pamje edhe në Pakistan. पाकिस्तान में भी Për shkak të arsyeve sigurie, nuk po i përmend emrat e vendeve जगहों के नाम तो नहीं लेता ku kanë ndodhur këto जहाँ ऐसे ngjarje, वाकयात हुए हैं, जहाँ pra ku Zoti i lartësuar kapi ata खरीदादनी që करने वालों ने janë gjuhelm विरोधियां करने dhe वालों shpifës ndaj Mesiut të premtuar alayhis salam. अल्लाह ताला ने पकड़ा। Të tillët janë nga fusha të ndryshme dhe mbaheshin si njerëz të mirë, ये खरीदादनी करने वाले हैं por më vonë जो बड़े नेक vetë njerëzit e tyre, për shkak të konflikteve të tyre personale, किसी घनौने i nxorën në shesh इल्जाम में krimet e tyre न सिर्फ dhe इल्जाम madje बल्कि जुर्म में shkaktuan dëbimin e tyre nga vendi ku jetonin उनके ata. अपने लोगों ने जो उन्हें बहुत बड़ा बुजुर्ग समझते थे Disa herë ndodhi जलील që करके njerëzit e tillë u kapën me ndonjë mënyrë tjetër ndeshkimi dhe poshtërimi që Zoti u kishte përgatitur, duke u sjell dëshpërim dhe turpërim dhe përkrahësve të tyre dhe njëkohësisht duke u forcuar besimin ahmedianëve. Shpifsat ndaj Mesiut të premtuar alayhis salam, disa prej tyre bën veprime kaq të ulta, kaq të turpshme që nuk mund t'i tregoj këtu. Lajme të cilat më shkruajnë disa njerëz, e disa herë ato edhe botohen në gazeta. Nga këto gjëra, vetëm mund ta imagjinojmë se sa të ulta i kanë mendime ata njerëz dhe po ashtu ulta i kanë edhe veprime. Ndërkohë tregojnë armiqësi ndaj imamit të kohës,
Në Pakistan, या तो shumica e popullit ose e ka humbur बात कर रहा हूँ ndjesin या ose खौफ është e है। frikësuar. इसी तरह हिंदुस्तान के भी बाद इलाकों में Kjo është ये सब gjendja देखकर edhe në disa vende të फिर Indis. भी ये लोग सब Prap, नहीं करते njerëzit nuk marrin mësim. Edhe pse vazhdimisht shohin poshtërimin e इस्लाम këtyre का दर्द रखने të वालों ashtu की quajturve shërbëtor të Islamit. जिल्लत Kjo जो në हो fakt रही है, po ndodh sepse ata kanë armiqësi me të dërguarin ये e अल्लाह ताला Zotit के dhe nëse do të mendojnë rreth रिश्ता këtyre देखने gjërave, की दुश्मनी की वजह është mjaftueshme për të marrë mësim. से और गौर करें तो यही चीजें इनके लिए इबरत का निशान बन जाती हैं। Nga ana tjetër, në shumë vende të botës, लेकिन për shembull, दुनिया के दूसरे ato të ममालिक में, Afrikës, ku hoxhallarët tregojnë armiqësi ndaj Mesihut जैसे të मैंने premtuar कहा, Islam, अफ्रीका में बाज़ वक़्त दुश्मनियां हैं, kur njerëzit shohin मुसलमान pamje të tilla që अपने zbulojnë उलमा की जब poshtërimin हालत e देखते हैं, tyre, muslimanët dhe तो thjesht फिर ये marrin mësim dhe vinë drejt xhamatit बहुत से Ahmedia. इलाकों में Në fakt, अफ्रीका में तो अहमदियत në फैली shumë हुई vende इस të वजह से Afrikës, अपने xhamati मुसलमान ynë हालत është देखकर përparuar उन्होंने pikërisht nga सही दीन को पहचाना। këto ngjarje. इनमें ये जरूरत है Pra, duke zbuluar gjendjen e të ashtu quajturve dietarëve të tyre, ata arritën te Islami i vërtet. और हक की Ata तलाश kanë guximin që kur e kuptojnë poshtërsinë e dietarëve të tyre, marrin mësim dhe कि kërkojnë të मुखालिफीन vërtetën. अहमदियत की Gjithsesi, dua të them ahmedianëve që të mos shqetësohen fare nga veprimet e ulta të kundërshtarëve të xhamatit. मुझे किसी अहमदी ने लिखा पाकिस्तान से कि हमारे इलाके में Dihet, हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की ditët e fundit një ahmedian më shkroi që në Pakistan, në zonën e tij, kundërshtimi ndaj Mesihut të premtuar Islam हर अच्छी हरकत करने को तुला बैठे është shtuar kaq shumë saqë armiku është gati të bëjë çdo veprim të ulët, या duke shtrembëruar fotografinë e Mesihut të premtuar Islam ose duke u sjell अंग्रेज लोग në mënyrë tejet fyese me të, हमारे na qjerrin zemrat, छल नहीं कर रहे thot हैं। Ahmediani në letrën e tij. Pastaj thot që ato postera janë aq fyese लगता है कि saqë disa jo Ahmedian dinjetoz në muret e shtëpive të cilëve ishin afishuar ato postera të tilla, i hoqën dhe bën thirrje që që po kalohen të gjitha kufit. उन्होंने भी उतार दिया Ahmediani shkruan, duke parë këto gjëra, nganjëherë na shpërthehen të qara. देखकर बेसाख्ता Unë i shkrova që të veproj me durim dhe lutje. मैंने उनको Neve na është dhënë mësimi कि सब्र और që दुआ sa से më काम shumë ata हमें दुश्मन shtojnë के sharje dhe शोर dhunë, हवा में बढ़ने aq më shumë ne të fshihemi pas Zotit ton të के fshehur. बाद यारे निहा में निहा Ne होने का gjithmonë सबूत मिला है। duhet ta kemi parasysh këtë mësim बस dhe të इस सबूत përpiqemi को हमेशा अपने सामने रखना më चाहिए। shumë se sa përpara दुआओं में पहले për से të bërë बढ़कर lutje. कोशिश करनी चाहिए। Ky mësim na thot që ta forcojmë lidhjen tonë me Zotin akoma më shumë. इसमें Madje फनाह të होने का asgjësohemi për hir të Tij. Për sa u përket njerëzve që merren me sharje dhe fyerje ndaj të dërguarve të Zotit, खुद दावत दें। ata vetë e ftojnë vdekjen e tyre. अल्लाह ताला Ata के që i fyen të dërguarit të Allahut sallallahu të dërguarit të Allahut të हमेशा ही lartësuar, तबाह बर्बाद होंगे। gjithmonë shkatërrohen. ये लोग भी अगर अपनी हरकतों से बाज Prandaj, ना आए edhe këta njerëz, तो nëse nuk heqin dorë nga veprimet e tyre të ulta, atëherë तलवार चली ashtu siç बात kishte pësuar Lek Rami, इन पर भी अल्लाह ताला की इज्जत pra, से चलेगी। një armik i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam Bas, kohës së Mesihut apne alayhis salam. अपने Ashtu दर्द siç kishte pësuar Lek Rami nga shpata e Allah lutjes, Ta'ala pra nga ke shpata e lutjes e Mesihut alayhis अल्लाह salam. ताला Me urdhrin e Zotit, शरीरों को इब्राहिम ajo के shpatë do të bjerë edhe mbi ata. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने Prandaj मजलिस में brengat tuaja, 1900 अप्रैल dhimbjet tuaja dhe të qarat tuaja paraqit janë i Zotit. Zoti i lartësuar i bëft keqbërësit mësim për të और tjerët. कादियान के लिए Mesiu premtuar दुआ कर Islam रहा था। në një mbledhje që ishte zhvilluar më 19 prill जिंदगी की 1904 फैशन से tha: दूर जा पड़े। unë ndërsa po bëja lutje për xhamatin tim, e sidomos për Kadianin, mora shpalljen, mbeten larg modës së jetës, coptoi tërësisht. Pra, këto ishin fjalët e shpalljes. उस दुआ पर पड़ी। Sa e mora këtë shpallje, më ra ndërmend që pse mua më është thënë të coptoja. या रब फस्मा दवा Pa prit mas, shikimi im shkoi te muri i Betut Dua, pra të shtëpisë së lutjes, ku para një viti kemi shkruar një lutje, e cila është Ya Rabbi fasma duai wa mazziq adai wa mazziq adai ika wa adai. Vangjez po për lexoj për kthimin. Domethënë o Zoti im, dëgjoma lutjen time dhe coptoi tërësisht armiqtë tu e të mit dhe përmbushe premtimin tënd
ndihmoje robin tënd dhe na trego ditët e tua. Ngre shpatën për të na ndihmuar ne dhe mos lër asnjë keqbërës nga mohuesi. इनकार करने वाले बहुत सारे होते हैं लेकिन बाद इनकार करने वाले Ka shumë mohues, por disa bëhen edhe keqbërës, aq shumë sa që kalojnë çdo kufi për të sjellë dëm. Kjo lutje është pikërisht për ata. Me marrjen e kësaj shpalljeje dhe me shikimin e kësaj lutjeje kuptova që ishte koha e pranimit të lutjes sime. Pastaj Mesih sallallahu alajhi wasallam tha, gjithmonë kështu ka qenë praktika e Allahut, që ata që krijojnë pengesa në rrugën e të dërguarve të Tij, Allahu i largon nga rruga. Allahu i përzën nga rruga. Këto janë ditët e bekimit të madh të Zotit të Lartësuar, duke parë të cilat shtohet besimi dhe bindja ndaj Zotit të Lartësuar. Dhe kështu e kuptojmë që në çë mënyrë ai i shfaq këto gjëra. Këto pamje Allahu i Lartësuar i tregon edhe sot xhamatit të Mesihut të premtuar Islam. Në njërin anë janë sharjet e kundërshtarëve dhe në anën tjetër kemi këto përparime. Pa dyshim që në vend pra në Pakistan ka edhe njerëz dinjitoz. Pra ka edhe të tillë, siç u tregova pak më parë, që i heqin postera të tilla nga muret e shtëpive të tyre. Por shumica kanë një dinjitet të shurdhër. Hazret Kalifi i tretë i Mesihut të premtuar Islam thoshte që ata kanë dinjitet, por një dinjitet të shurdhër që nuk flet. Megjithatë, një shtresë intelektualesh të cilët shkruajnë në për gazeta në gjuhën angleze, pra në Pakistan, kanë filluar të flasin për këtë dhunë që ka kaluar çdo kufi. Sidoqoftë, për ta shpëtuar vendin, ne duhet të bëjmë edhe këtë lutje që i ishte shpallur Mesihut të premtuar Islam, në mënyrë që dhunuesit të marrin fund. Njerëzit dinjitoz të mund të mbrohen nga dhunuesit dhe sidomos ahmedianët të dalin jashtë rrezikut të tyre. Pra, siç e thash, ka nevojë që çdo ahmedian të jetojë duke vepruar më shumë se përpara me durim dhe me lutje. Në qytete të ndryshme, në zona të ndryshme, të ligët kurdisin planet për t'i dhunuar ahmedianët. Por Zoti ynë është planifikuesi më i mirë. Ai atyre do t'u akthej planet dhe po u akthen madje. Është vetëm ai që deri më tani na ka mbrojtur ne nga planet e tyre të llahtarshme. Prandaj asnjëherë mos e lëshoni dorën e Zotit. E kam thënë edhe më herët. I kam tërhequr vëmendje xhamatit që nëse do të bëjmë veprat tona në përputhje me pëlqimin e Zotit të Lartësuar dhe bashkërisht të përulemi para Tij, atëherë në një kohë të shkurtër mund të vijë një revolucion, inshallah taala. Duke treguar se si duhet të bëjmë lutje me qëndrueshmëri, Mesiu premtuar Islam thotë: gjatë periudhës midis lutjes dhe përmbushjes së saj, nganjëherë vijnë sprova pas provash. Madje vijnë edhe sprova të tilla që të këpusin kurrizin. Por ai që mbetet i qëndrueshëm, që ka shpirt të pastër, edhe gjatë atyre sprovave dhe vështirësive, ndjen aromën e mirësive të Zotit dhe sheh me shikimin e besimit duke besuar se pas tyre, pra pas provave, do të vinë ndihma. Një tjetër sekret në ardhjen e këtyre sprovave është që lutësit t'i ngjallët dëshira më shumë për t'u lutur, sepse sa më shumë të shtohet shqetësimi dhe brenga, aq më shumë edhe shpirti pushtohet me ndjenja për lutje. Dhe realisht, këto janë mjete të pranimit të lutjes. Prandaj, asnjëherë nuk duhet të friksoheni dhe nga padurimi dhe nga nxitimi nuk duhet të paragjykoni Allahun. Asnjëherë nuk duhet të kujtoni që lutja juaj nuk do të pranohet ose nuk pranohet. Një mendim i tillë është i barabartë me mohimin e atributit të Zotit që pranon lutjet. Domethënë atributi i Zotit që është që ai pranon lutjet. Nëse njeriu mendon gjëra të tilla, atëherë në mënyrë të pavetëdijshme ai e mohon këtë atribut të Zotit. Prandaj, detyra jone është që të krijojmë qëndrueshmëri në veten tonë. Ne duhet të bëjmë lutje në bazë të atyre kushteve, disa prej të cilëve kam përmendur këtu,
duke ju referuar fjalëve të Mesihut të premtuar Islam. Ne gjithmonë duhet të kemi këtë bindje që fjala e Allahut të lartësuar kurrësi nuk mund të jetë e gabuar. Kur Allahu i madhrishëm pohon, ujibu da'wat ad-da'i idha da'an, më thërrisni mua, unë do t'ju përgjigjem. Pra, ai thotë që nëse lutjen do ta bëni duke plotësuar kushtet e saj, unë do t'ju pranoj. Atëherë nuk ka vend që ne të dëshpërohemi. Po, kohën e pranimit të lutjes e përcakton Zoti. Nëse çdo sprovë që na vjen na bën të përulemi akoma më shumë para Zotit, atëherë ne do ta shohim edhe pranimin e lutjes, inshallah taala. Do t'ju paraqes edhe një citim tjetër të Mesihut të premtuar Islam. Ai thotë: mbani mend që asnjë njeri nuk mund të gjejë bekimin me anë të lutjes derisa ai nuk tregon durim të skajshëm dhe derisa nuk angazhohet me qëndrueshmëri në lutje. Ai asnjëherë nuk duhet ta paragjykojë Zotin. Pra njeriu asnjëherë nuk duhet ta paragjykojë Zotin. Atë duhet ta kujtojë, pra Zotin duhet ta kujtojë si të plotfuqishmin për të gjitha krijimtaritë dhe për të realizuar të gjitha dëshirat. Lutësi të krijojë bindje dhe të vazhdojë të lutet me durim. Atëherë do të vijë koha që Zoti do t'ja dëgjojë lutjen dhe do t'i përgjigjet. Ata që aplikojnë këtë recetë, kurse nuk mund të dalin fatkeq apo të privuar. Madje pa dyshim do të kenë sukses në synimet e tyre. Fuqitë krijimtarie dhe forcat e Zotit janë të panumërta. Për përsosjen e njeriut, ai ka caktuar rregullin që njeriu të durojë deri në fund. Prandaj ai nuk e ndryshon rregullin e tij. Ai që dëshiron që Zoti të ndryshojë rregullin e vet për hir të tij, në fjalë të tjera ai guxon të tregojë mos respekt ndaj Zotit. Përveç kësaj, duhet të mbani mend që disa njerëz vetë tregojnë padurim dhe duan që gjërat të realizohen për një herë. Por unë them që nëse dikush tregohet i paduruar, çfarë dëmi mund t'i sjell ai Zotit? Ai vetëm veten e dëmton. Le të bëj padurim. Deri ku mund të shkojë ai? Shikoni Hazret Yusufi alayhis salam, i biri i Hazret Jakubit, kur u nda nga i ati për shkak të intrigave të vëllezërve të tij, atëherë Hazret Jakubi ishte lutur për 40 vjet për të. Nëse ai do të ishte i ngutshëm, nuk do të kishte asnjë rezultat. Ai kishte qëndruar i angazhuar në lutje për 40 vjet dhe për aq kohë mbajti besimin në fuqinë e Zotit të lartësuar. Në fund, pas 40 vjetësh, lutjet e tij e risollën Jusufin. Madje gjatë kësaj periudhe, disa kritikues e qortonin duke thënë: "Kot e kujton ti Jusufin?" Por ai vetëm këtu thoshte: "Unë di disa gjëra për Zotin që ju nuk i dini." Padyshim që ai nuk kishte ndonjë haber për Jusufin. Por tha: "Inni la ajidu riha Yusuf." Unë po e ndjej aromën e Jusufit. Ai e dinte vetëm që periudha e lutjeve po zgjate. Nëse Allahu i lartësuar dëshiron ta refuzojë ndonjë lutje, ai i tregon shpejt. Zgjatja e periudhës së lutjeve në vetvete është një argument i pranimit të tyre, sepse bujari asnjëherë nuk e refuzon lypsin pasi ta ketë mbajtur te dera për një kohë të gjatë. Madje këtë nuk e bën as ai që është më i kooperativ, sepse edhe ai, nëse mban lypsin te dera për një kohë të gjatë, i jep qoftë në një gjë të vogël. Kurse lutjet tona, përpëlitjet tona, qarjet e zemrave tona nuk janë për shkak se ne vetë jemi shkak i këtyre dhunimeve, por këto dhunime po na bëhen për shkak se ne kemi pranuar imamin e kohës. Ne po bëhemi shënjestër të këtyre dhunimeve, sepse ne e kemi pranuar të dërguarin e kësaj kohe që erdhi prej Zotit të lartësuar. Padyshim, ne të gjitha këto po i durojmë për hir të Zotit të lartësuar. Dhe nëse i durojmë për shkak të tij, atëherë ai patjetër do të dëgjojë lutjet tona. Dhe në fakt po na dëgjon. Përparimi i xhamatit musliman Ahmedia është një dëshmi e gjallë e këtij fakti që Zoti i Madhrishëm është me ne. Siç u kam thënë që armiku kishte edhe ka plane të llahtarshme. Ky përparim është vetëm mëshira dhe bekimi i Allahut
të madhërisëm. Janë premtimet që Zoti ja bëri Mesiut të premtuar Islam dhe për të na forcuar akoma më shumë besimin. Zoti na tregon këto pamje, duke shkatruar në shumë vende planet e kundërshtarëve. Këto e shohim jo vetëm në Pakistan. Kundërshtimi ndaj xhamatit ka edhe në vendet e ndryshme të botës, por përparimi i xhamatit nuk ndalet asnjë. Unë kur shkova në Parlamentin Evropian, një gazetar më pyeti se çfarë numri keni në krahasim me muslimanët e tjerë, pra sa jeni në krahasim me muslimanët e tjerë, sa vlerësoni veten. Më ra ndërmend që pas kësaj pyetjeje ai do të më pyeste se nëse jeni kaq pak në numër, atëherë këtë mësim të paqes që po i jepni botës, këto përpjekje që po bëni për paqe, gati nuk kanë asnjë vlerë. Atëherë më kujtua një përgjigje që kishte dhënë Hazrat Kalifi i tretë, rahimahullahu taala, të cilën ai ja kishte dhënë një gazetari këtu në Europë, pra, kur ai kishte pyetur për numrin e xhamatit. Kalifi i tretë atëherë kishte thënë që nëse para 93 vitesh ishte vetëm një njeri i cili u shndrua në afërsisht 10 milion, atëherë llogariteni se pas një periudhe të caktuar sa do të shkojë ky numër. Edhe unë këtë ja thash gazetarit që deri më tani kanë kaluar 123 vite për themelimin e xhamatit musliman Ahmedia. Dhe me bekimin e Zotit jemi në miliona dhe inshallah taala po afrohet edhe ajo kohë kur ne do të jemi një xhamat me potencial në botë. Pas kësaj përgjigje e pyeta, a jemi të qartë për pyetjen apo jo? Më tha që po, përgjigja ishte sipas pyetjes. Por ne duhet të dimë që ndikimi ynë nuk do të jetë për të arritur synimet e kësaj bote, por do të jetë për të vendosur sundimin e Zotit të lartësuar në këtë botë, për të përhapur dashuri dhe dëmshuri në botë. Prandaj në asnjë mënyrë nuk duhet të shqetësohemi duke menduar që kundërshtarët me dhunën që po ushtrojnë të mund të na largojnë nga synimet tona. Përparimin që po na e tregon Zoti i lartësuar dhe jo vetëm që na tregon pamjet e përparimit, por duke na bindur që ne do të bashkohemi të dashuruarve të Zotit dhe duke na treguar për disfaten e kundërshtarëve në intrigat e tyre, po na qetëson edhe zemrat. Ajetet që kam recituar në fillim japin pikërisht këtë skicë. Pra, në këto ajetje kemi një dialog midis Zotit dhe keqbërësve që do të bëhet në ahiret. Zoti thot: Qalu rabbana ghalabat aleyna shiqwatuna wa kunna qauman dallin. Do të thënë, kundërshtarët do të thonë: o Zoti ynë, ne na pushtoi fatkeqësia jon, prandaj mbetëm një popull i devijuar. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. O Zoti ynë, na nxirr nga kjo gjendje, do të thënë nga ky xhehenem, e nëse do të gabojmë përsëri, atëherë patjetër do të jemi të padrejtë. Qala khsa'u fiha wala tukallimun. Zoti do të thotë: kthehuni sërish në atë gjendje, qëndroni atje dhe mos flisni me mua. Innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Me të vërtet kishte një grup nga, pra Zoti u thot, me të vërtet kishte një grup nga robërit e mi që thoshte: o Zoti ynë, ne besuam, prandaj falna dhe mëshirona, sepse ti je më i miri për të mëshiruar. Fattakhadhtumuhum sikhriya hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun. Por ju i përbuzet ata që aq shumë sa që keni harruar të më kujtoni edhe mua. Ju vetëm vazhduat t'i përqeshni ata. Inni jazaytuhum al-yawm bima sabaru annahum humul faizun. Sot padyshim pra u tregon besimtarve, sot padyshim për shkak të durimit që ata treguan, unë atyre u jap shpërblimin që ata vërtet do të jenë të suksesshëm. Pra, ky është fundi i atyre që tregojnë armiqësi, që largohen nga moda e jetës në thonjza, siç ishte përmendur në shpalljen e Mesihut premtuar Islam, të cilët kur do të shkojnë në botën tjetër, do të pohojnë duke thënë: fatkeqësia jonë na kishte rrethuar dhe na ka sjellë gjër këtu. Prandaj, o Allah, na kthe edhe një herë në botë dhe të premtojmë që nuk do të ta mohojmë kurrësi. Nëse do të bëjmë një gjë të tillë, atëherë do të jemi pa drejtë.
अब Por Zoti I lartësuar do të देखिए thotë, किस ज़ाबुक़्तो ligji im nuk मेरे është kështu. सामने से दूर हो जाओ Tani duhet ta pësoni तुम्हारा ठिकाना atë तो që उधर keni bërë. Largohuni prej meje, sepse vendi juaj मैं është तुम्हारी xhehenem. कोई बात कोई Futuni किसी në की बात të. नहीं सुनूंगा Nuk do të dëgjoj asnjë जो kërkesë, पुकार ये बातें asnjë होती हैं, përgjërim सुननी prej है अल्लाह jush. ताला ने वो इस दुनिया के Pra Zoti dëgjon vetëm ato kërkesa dhe ato përgjërime që i bëhen në këtë botë करने के बाद अगले nga ata që bëjnë vepra të mira. Ai nuk dëgjon ata që në këtë botë bëjnë padrejtësi dhe në botën tjetër i bëjnë kërkesa. ऐसे लोगों Pra से në këtë ajete Zoti I lartësuar ka treguar se çfarë sjellje do të bëhet me njerëzit e tillë të cilët mohojnë të dërguarit e tij. बंदे की माफी मांगने Ai Zot që gjithmonë është I gatshëm për të planuar pendesen prej robit të tij në botën tjetër, do t'ja refuzoj kërkesën duke thënë se koha e faljes ka kaluar. जो अमाल Këtu veprat shpërblehen, कर रहे हो veprat që keni bërë në botën मेरे pra बंदों के दिल छलनी करके कर रहे हो e mëparshme, veprimet që keni bërë atje për të qerë zemrat robarve të mi, की अजमत कायम करने sjelljen që keni bërë me ata që përuleshin para meje रवा रखा dhe që përpiqeshin për të vendosur madhështinë e fesë sime, pengesat që u keni krijuar në përpjekjet e tyre dhe jo vetëm që i lat të tjerët që mos t'i dëgjonin, por edhe keni ushtruar dhunë të skajshme ndaj tyre, keni përqeshur dhe përbuzur ata që pohonin shahadetin e emrit tim, madje keni lyer duart me gjakun e tyre. Pas gjithë këtyre veprimeve, çfarë falje po më kërkoni sot? Sot nuk do të dëgjohet asnjë fjalë nga ju. Largohuni dhe shkoni në vendin tuaj që është xhehenemi. Atë ditë Zoti do të thotë, pra, atë ditë Zoti do të thotë, padyshim vetëm ata robër të mi, të cilët në përputhje me porosinë time, इस काबिल हैं me premtimin tim, besuan në lajmtarin tim, vetëm ata meritojnë të kenë mëshirën time. Vetëm ata meritojnë që unë t'i dëgjoj, t'u jap vend në xhenetet e pëlqimit tim, की नजर उन पर डाल kundrejt persekutimit me të cilën ata u përballën, t'u hedh shikimin tim të dashurisë, सजा अगले जहान में shpërblimin e tyre ta shumëfishojnë në këtë botë. Pra अल्लाह pra ताला hiretin. फरमाएगा Allahu I madhrishëm do të कि thotë, वो लोगों o ju që ushtruat dhunë ndaj robërve të mi, इन पर जुल्म dhuna juaj, और उन पर तमस्कुर ने तुम्हें përbuzja juaj ndaj tyre ka shkuar deri aq sa ju keni harruar edhe qenien time. Keni harruar porosinë time që persekutimi I besimtarve dhe vrasja e tyre do t'ju shpije në zjarrin e xhehenemit. Keni harruar premtimin që kishit bërë që do të përmbushnit detyrimet që keni ndaj अपने इस meje भूल गए dhe detyrimet që keni ndaj krijesave të mia. अल्लाह ताला Këtë premtim e kishit bërë, por e harruat. Prandaj, हो गई तुमने pasi I keni harruar porositë e Zotit të Madhrishëm, खुदा ताला के jeni अहकामात treguar को të अदा pakujdesshëm ndaj përkujtimit të Tij, pasi keni shtrembëruar fjalët dhe porositë e Allahut, atëherë sot nuk kam asnjë lidhje me ju. कोई ताल्लुक नहीं रहा U keni rëmbyer pronat të shtypurve, मजलूमों की I hodhët në zjarr, u azaptuat pasurit, u përpoqet që t'u shkaktoni humbje në tregtitë e tyre. उन Kur patët ortakëri në punë me ta, u keni ngëlltitur edhe pjesën e tyre. पहुंचाने की कोशिश Pra, keni një listë të gjatë krimesh që keni bërë. Prandaj, ju pret vetëm dëshkimi I xhehenemit. गरज Ky është mesazhi I Kuranit famlar, në të cilin Zoti u thot, बस mos flisni me mua për asnjë lloj अब lëshimi ये apo falje. जहन्नम की सजा ही तुम्हारा मुकद्दर है ये कुरान करीम कह रहा है Pastaj, për ata që besuan dhe kërkuan mëshirë dhe falje prej Zotit, Zoti I Madhrishëm atyre do të thotë, मुझसे बात sot jeni të suksesshëm për shkak të durimit, ईमान të लाने qëndrueshmërisë, forcimit në besim, të lidhjes suaj me mua, të përkuljes suaj para meje, për shkak se u bët robrit e mi, ju do të hyni në grupin e atyre njerëzve që quhen të suksesshëm, की वजह से duke merituar dashurinë, mëshirën dhe faljen e Zotit të lartësuar. तुम उन लोगों में शुमार किए जाते Pra, sipas ajeteve të Kuranit, në këtë mënyrë do të bëhet dallimi midis besimtarit dhe jo besimtarit. Allahu I lartësuar na bëft ndër ata që tërheqin और बख्शिश mëshirën करने वाले dhe faljen e Tij. Na mbuloft çdo lloj इन आयात की वजह से lajthitje मोमिन apo और गैर mangësie tonën dhe na bëft që të bëjmë lutjet tona me qëndrueshmëri. Na bëft që të numërohemi ndër të हमारी हर suksesshmit. किस्म की कोताहियों और कमियों की पर्दापोशी फरमाए और इस्तिकलाल के साथ दुआओं की तरफ हमारी तवज्जो रहे और
फायदों में हमारा शुमार हो। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.